Ja, unë mendoj që gjithë kryetarët janë të rëndënt, edhe në vëzitje jemi pjesë e komunikacionit aty ku jemi, nuk kemë do një privilegjë, në këtë rast po jemi pjesë e përbashkët. Mora vesh gjafë që ke leje ndërkombëtare, është të vërtet kjo? Unë kam leje nga viti 92, kur kam... Ishe në Zvicër atë? Në Zvicër, po. Me pastaj edhe në Izrael kanë qenë në disa certifikime për vëzitje të rëzikshme. Në Izrael? Kanë qenë për mbrojtje të afërt, edhe pastaj ka qenë edhe pjesë edhe vëzitje e shpejt. Kështu që me thonë të drejtën në fort nuk e pëlqej vëzitjen. Se pëlqej vëzitjen? Se pëlqej. Se? Nuk më duke diçka e veçantë dhe... Ndoshta këtë komoditet më ka krihu dhe bashortja se aja zakonisht vozit. Kjo është arsyeja. Do të të kryrën e punës ose detyres zyrtare të ndihmon asistenti në vozit? Po, unë vozit i vesh kur s'kam gjare pa vozit. Bile shpesha kam probleme dhe me bashortën, jo grajës, jam lodhë. Po, në bitë gjitha nuk e kam në e qef në vozitja, asë në vetura. As vetura. Ja, as vetura.